Mirëdita! Vijojmë me seancën plenare. Ju lutem, zini vendet! Ju njoftoj se sot u zhvillua mbledhja e Këshillit për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin, i cili mori në shqyrtim projektvendimin “Për disa shtesa dhe ndryshime në vendimin e Kuvendit nr. 166, datë 16.12.2004, “Për miratimin e Rregullores së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë”, të ndryshuar”. Në këtë mbledhje nuk u arrit mirëkuptimi dhe anëtarët e Këshillit mbajtën dy qëndrime të ndryshme, të kundërta. Nëse dëshirojnë grupet, vazhdojmë me prezantimin e qëndrimeve të mbajtura në Këshillin për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin. Koha në dispozicion për secilin prej grupeve është 10 minuta për të prezantuar raportin apo qëndrimin e mbajtur edhe në Këshillin e Mandateve. Për procedurë? Urdhëroni! Po, zoti Bardhi, për procedurë. Zoti Kryetar, ashtu siç edhe e shprehëm në mbledhjen e Këshillit të Rregullores dhe Mandateve, në përputhje me Rregulloren e Kuvendit, ndryshimet në Rregullore ndjekin të njëjtën procedurë që ndjekin projektligjet, fakt që, në fakt, ju e pranuat, sepse keni miratuar një vendim për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të ndryshimeve në Rregulloren e Kuvendit. Më lejoni t'ju sjell në vëmendjen tuaj se, në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, konkretisht nenin 83, pika 2, Kuvendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave ose 1/5-ës së të gjithë deputetëve, mund të shqyrtojë dhe miratojë një projektligj (dhe në këtë rast ky projektvendim barazohet me një projektligj) me procedurë të përshpejtuar, por jo më parë se një javë nga fillimi i procedurës së shqyrtimit. Pra, ajo që ju po tentoni të bëni sot në këtë seancë, a thua se Shqipëria është në gjendje lufte, pra mblidhemi në orën 10:00, mblidhemi prapë në 12:00, pastaj do të mblidhemi prapë në orën pesë, a thua se jemi në gjendje lufte, është tërësisht në shkelje të Kushtetutës. Së dyti, ju dëgjova që i dhatë kohën dhe po ndiqni një procedurë të parregulluar nga Rregullorja e Kuvendit. Procedura që ju sapo cituat, pra që do të duhet të flasë 10 minuta njëri dhe 10 minuta tjetri, është një procedurë që nuk parashikohet nga Rregullorja. Ajo që parashikohet nga Rregullorja e Kuvendit është procedura normale e projektligjeve. Ne duhet të dëgjojmë fillimisht propozuesin e këtyre ndryshimeve në Rregullore, të kemi mundësi t'i bëjmë atij pyetje, siç thotë Rregullorja, dhe më pas të hapni debatin parlamentar për ndryshimet në Rregulloren e Kuvendit. Kjo është Rregullorja e Kuvendit. Jua ripërsëris, zoti Kryetar, ju jeni aty për të garantuar zbatimin e Kushtetutës dhe zbatimin e Rregullores. E keni nisur që në minutën tuaj të parë të ushtrimit të detyrës së Kryetarit me shkeljen e Rregullores, me thirrjen e kësaj seance dhe po tentoni të vijoni. Qytetarët do të duhet të dinë arsyet se pse po ndryshon Rregullorja e Kuvendit. Nuk është motiv për të ndryshuar Rregulloren e Kuvendit që disa prej kolegëve të mazhorancës nuk iu gjet vend apo u zëvendësuan me anonimë në Këshillin e Ministrave dhe duhet t'u gjejmë vend pune si kryetarë komisionesh. S'kemi ku ta çojmë Fatmir Xhafën e po miratojmë një komision të posaçëm, që do të na bëhet superkomisioni që do të mbikëqyrë gjithë legjislacionin në fuqi. Nuk funksionon. Sa i përket procedurës lidhur me raportet, Këshilli për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin, siç e dini, këshillon, pra nuk merr vendim, vendimin e merr seanca me shumicë absolute. Si në çdo rast tjetër, siç e parashikon Rregullorja, anëtarët e Këshillit, nëse nuk ka konsensus, kanë të drejtën të prezantojnë raportet, mund të jenë një apo dy raporte. Kaq ishte e drejta apo fjala në dispozicion për të prezantuar raportin, ku keni të drejtë të parashtroni, të prezantoni edhe të gjitha argumentet tuaja kundër apo pro. sa i përket Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, që është dhe propozuesi. Urdhëroni, zoti Bylykbashi. Zoti Kryetar, siç jua tha dhe kryetari i grupit, zoti Bardhi, nuk mundet të niset as detyra juaj, as funksioni i këtij Kuvendi në shkelje të Kushtetutës. Kushtetuta është e hekurt, pra unë do të përsëris disa për kolegët këtu, disa prej atyre gjërave që thamë. Është e hekurt, nuk lejon hapësirë më pak se 7 ditë nga momenti i sotëm që është marrë vendimi për procedurën e përshpejtuar, që të fillojë shqyrtimi i saj. Pra nuk ekziston asnjë rrethanë, po dhe kur ekziston rrethanë, përsëri Kushtetuta nuk e njeh. Një kjo. Pra kjo është shkelja e parë e Kushtetutës. Dhe për këtë po ftoheni ju që të veproni, shkelni Kushtetutën. E dyta, që është dhe më e rëndësishme, po janë të lidhura me njëra tjetrën. Rregullorja e Kuvendit, neni 117, duke detyruar ndjekjen e të njëjtës procedurë për shqyrtimin e ligjeve, na detyron, e detyron këtë Kuvend dhe të parin ju, që të ndiqni të gjithë procedurën mbi të gjitha një nga elementët thelbësorë të shqyrtimit, që është debati publik në seancë. Se çfarë do të debatojnë në mënyrë individuale të gjithë deputetët është çështje tjetër, por është e drejtë e tyre dhe është element thelbësor që ne duhet të bëjmë debat. Dhe kjo është shkelja tjetër e dytë edhe më e rëndë që bëhet në këtë çështje. Në qoftë se do të nxirrni këtu precedent të paligjshëm dhe antikushtetues vlejnë zero. Por për ta përmbyllur do të them dhe do të thërras edhe diçka në kujtesën e publikut, atë që jua thamë dhe në mbledhje. Në kushte rregullorja e Kuvendit është një nga aktet legjislative të këtij Kuvendi, rregullon punën tonë, rregullon hapësirat tona të përbashkëta, çfarë është e opozitës që duhet të jetë e padiskutueshme, çfarë keni ndërmend të bëni ju e tjerë me radhë. Dhe këtë e bën duke e përcaktuar kushtetuta që rregullorja është një ligj që ka shumicë, është një akt që ka shumicë të cilësuar, është me shumicë absolute. Është më e rëndësishëm se shumica e ligjeve që do miratojmë në këtë legjislaturë. Tani po ju kujtoj diçka. Me kërkesë të Komisionerit për Zgjerimin, në vitin 2013 është ndërprerë seanca, është ndërprerë fushata zgjedhore për të miratuar rregulloren me konsensus, edhe pse 71 mandate kishte Partia Demokratike, vetëm që të garantohesh për hir të funksionimit demokratik të këtij Kuvendi, konsensusi dhe ecja në përputhje me atë që është fryma që kërkojnë të gjithë, që ky parlament rregullat bazë t'i ketë me konsensus. Ka kërkuar fjalën për procedurë deputeti Sali Berisha. Të fillosh detyrën duke shkelmuar Kushtetutën, duke përjashtuar të gjitha hapësirat e përcaktuara nga Kushtetuta, damkos në mënyrë përfundimtare veten tënde. Tregon se nuk je gjë tjetër, vetëm një sekretar mjeran i kreut të organizatës kriminale të Shqipërisë që e ka emrin Edi Rama. Shkelmimi i Kushtetutës është shkelmim i vullnetit të qytetarëve shqiptarë të të gjithë spektrit. Shkelmimi i Kushtetutës është një puç që i bëhet librit të shtetit. Vetëm e vetëm se ju doni me shpejtësi të lani duart si Ponc Pilati pas krimit që kryeni. Si ka mundësi? A keni ju? Çfarë të thuash njerëz që lexojnë Kushtetutën? A ke ti këshilltar që paguhen të të lexojnë ty Kushtetutën dhe rregulloren e Parlamentit e cila për Parlamentin është Kushtetuta e Parlamentit, është ligji më i rëndësishëm i vendit pas Kushtetutës, për aq peshë sa ka Parlamenti në jetën e shtetit dhe të vendit. Ky është një provokacion i ulët që ju bëni rendit kushtetues të vendit. Ky është një provokacion i ulët që ju i bëni qytetarëve të këtij vendi, që i bëni opozitës së këtij vendi. Akt i turpshëm. Çfarë do thotë kjo, mor? Çfarë e keni ju kushtetutën? Statutin e partisë tuaj të krimit e keni atë që silleni në këtë mënyrë? Prandaj dhe merr vendimin, mblidhi këshillat dhe të zbatohet kushtetuta. Të zbatohet kushtetuta. Ka kërkuar fjalën për procedurë zoti Taulant Balla. Për raportin, për raport, jo për procedurë. Për raport. Jo procedurë. Për raport. Për procedurë Jorida Tabaku, zonja Jorida Tabaku. Javën e shkuar në nisje të këtij sesioni dhe kësaj legjislature ne të gjithë u betuam mbi këtë kushtetutë. U betuam që do e zbatojmë këtë kushtetutë dhe në seancën e parë të parlamentit ne e nisim me shkelje. Sesioni i kaluar u mbyll përsëri në shkelje të kushtetutës. U mbyll me vendime të Gjykatës Kushtetuese të pazbatuara, u mbyll me hapësirën e opozitës të cënuar, u mbyll me një sjellje e cila e ngushtoi gjithmonë e më shumë hapësirën e debatit parlamentar. Rregullorja e parlamentit kishte me të vërtetë nevojë të ndryshohet. Ka nevojë të ndryshohet me një debat të gjerë se si mund t'i bëjmë deputetët më përgjegjës, se si mund të sjellim një ligj për konfliktin e interesit, se si mund t'i bëjmë deputetët më afër qytetarëve, si një paketë e plotë për duke përfshirë njëkohësisht edhe deputetët e opozitës edhe grupet parlamentare. Ndërkohë që ju në aktin e parë si kryetar Kuvendi nisni një procedurë e cila sipas Kushtetutës duhet të zgjasë jo më pak se një javë. Kolegët këtu, zoti Bardhi, zoti Bylykbashi, ju cituan nenin 83 pika 2 të Kushtetutës. Ne sot duhet të kishim pas nevojë për një debat parlamentar se si mund të rrisim hapësirën e opozitës, në një moment ku të gjitha hapësirat janë zënë, janë uzurpuar nga maxhoranca dhe jo të bëjmë hapa pas. Struktura e re e komisioneve nuk reflekton as procesin e integrimit, nuk reflekton as përfaqësimin më të mirë dhe nuk reflekton njëkohësisht as prioritetet që ka sot Shqipëria. Është e panevojshme kjo që po bëni, po e nisni sesionin parlamentar, legjislaturën, detyrën tuaj, duke shkelur me dy këmbë rregullat e përbashkëta të lojës që duhet maxhoranca dhe opozita të bien dakord dhe nga ana tjetër mburreni për procesin e integrimit. Procesi i integrimit në radhë të parë është gjithëpërfshirja. Procesi i integrimit është dakordësi. Procesi i integrimit është njëkohësisht dhe zbatimi i rregullave. Çfarë vlere ka sa kapituj hapen e mbyllen kur ti shkel kushtetutën pa nis parlamentin? Çfarë vlere ka se sa ligje përafrohen kur procedura e përshpejtuar nga përjashtim nga rregulli është kthyer në një rregull për këtë parlament? Parlamenti sot fatkeqësisht nuk reflekton vullnetin e shqiptarëve, kjo është e qartë. Po të paktën ju ju takon si kryetar kuvendi që të jeni simbol i unitetit edhe i debatit në këtë parlament. Shkelja e kushtetutës dhe e rregullores pa nisur sesioni parlamentar vendos një njollë akoma dhe më të zezë mbi këtë parlament. Faleminderit. Zonja Erisa Xhixho ka kërkuar fjalën për procedurë. I nderuar kryetar, në fakt gjithë ky diskutim i pavend për një nga vendimet mendoj të rëndësishme të këtij parlamenti, siç janë ndryshimet e rregullores që nuk vijnë nga kjo sallë, po vijnë nga Asambleja e Partisë Socialiste dhe vijnë në kundërshtim me Kushtetutën. Siç u citua dhe pak më parë nga kolegët, të vijmë në këtë seancë parlamenti duke shkelur Kushtetutën për cilën u betuam para. një seance është pak të thuash se sa e turpshme dhe sa fallco ka qenë gjithë ai betim i deputetëve. Çfarë problemi ka që të diskutohet Rregullorja e Parlamentit, Kushtetuta e Parlamentit, në një ndryshim strukture që synon shkrirjen e Komisionit të Integrimit, që ju e filluat në 2017-ën me shkrirjen e Ministrisë së Integrimit, dhe më jepni një rast që opozita ka qenë destruktive apo ka penguar procesin e integrimit. Sepse të vish të shkrish një komision i cili merr një vlerë jetike në momentin që jemi, ndërkohë që mesazhi i këtij parlamenti do duhet të ishte gjithëpërfshirja jo vetëm e aktorëve politikë, por e akademisë, e shoqërisë civile, e mediave, sepse nuk është vetëm tagër i qeverisë procesi i integrimit, gjithë ky diskutim për strukturën më të rëndësishme të Kuvendit të kalojë në mënyrë të përshpejtuar dhe pa asnjë debat në Parlament. Më thoni një vend të Bashkimit Europian ku ne synojmë të anëtarësohemi që nuk ka debat për rregullat e një parlamenti. Që kështu unë kërkoj jo vetëm reflektim dhe tërheqje nga këto rregulla, por kjo është edhe një vijë dhe një qasje që ju keni, se kemi qenë në këtë parlament kur kemi diskutuar për komisionet parlamentare dhe komisionet hetimore për 6 muaj, si një tagër që na e kishte dhënë Kushtetuta dhe ju me arrogancën e pushtetit 6 muaj e vonuat këtë gjë, por nuk do të mund të pengoni punën e kësaj opozite për të demaskuar korrupsionin dhe gjithë vjedhjet galopante që ju bëni. Kjo qasje për të kufizuar hapësirat e opozitës, për të kufizuar të gjitha mekanizmat që ajo ka për të ushtruar kontrollin parlamentar, është në fakt një përgjigje që ju jepni procesit të integrimit europian, që në vijë të parë dhe të panegociueshme ka dialogun politik, ka kontrollin dhe balancën e pushteteve. Që kështu kryetar, ju ftoj të zbatoni Kushtetutën dhe Rregulloren dhe të tërhiqeni nga ky vendim i padrejtë. Faleminderit. Faleminderit! Fjalën për procedurë e ka kërkuar zoti Fatmir Mediu, më pas zoti Gent Strazimiri, më pas zoti Blendi Klosi. Dakord. Zoti kryetar, Dakord, dakord. Tret. Mendoj që ky kuvend, gjithsecili deputet, duhet ta nisë punën duke menduar për autoritetin që duhet të ketë Kuvendi i Shqipërisë. Ne jemi në një republikë parlamentare kushtetuese, të paktën kështu pretendojmë, po për fatin e keq jemi kthyer në një republikë kryeministrore, drejt rrëshqitje të një autokracie të dukshme dhe pushteti absolut pjell korrupsion absolut. Një korrupsion vjen nëpërmjet parave dhe korrupsionit, por ka dhe një korrupsion tjetër kur i vesh me një autoritet moral i cili nuk është në përputhje me Kushtetutën dhe ligjin, i cili pastaj cënon mënyrën e funksionimit të shtetit dhe të Kuvendit të Shqipërisë. Historia e rregullores së Kuvendit, zoti kryetar, ka qenë histori mirëkuptimi politik. Edhe për faktin sepse rregullorja e Kuvendit ka të bëjë me marrëdhëniet që ne krijojmë këtu në sallën e Kuvendit me njëri-tjetrin, pavarësisht nga diferencat dhe debatet që kemi. Dhe dua të kujtoj që kjo nuk është salla e vetme e këtij Kuvendi, ka një histori tashmë 30 vjeçare dhe kur është bërë rregullorja e Kuvendit, kanë qenë dy bashkëkryetarë të cilët janë ulur me njëri-tjetrin, zoti Ylli Bufi dhe zoti Fatos Beja, me përfshirjen e partnerëve, por dhe me përfshirjen e të gjithë deputetëve të Kuvendit për të marrë pjesë në ndërtimin e kësaj rregulloreje. Ndryshimi i njëanshëm i rregullores krijon një precedent jashtëzakonisht negativ, jo vetëm për ndryshuar komisionet, por për të krijuar pastaj edhe precedentin e ndryshimeve të rregullave të sjelljes në Kuvendin e Shqipërisë në mënyrë të njëanshme. Prandaj mendoj që kjo shkelje që bëhet sot e Kushtetutës për ta futur me procedurë të përshpejtuar, por fakti që kërkohet ndryshohet rregullorja në mënyrë të njëanshme edhe për konstituimin e komisioneve permanente parlamentare është një hap jashtëzakonisht i gabuar dhe duhet të rikthehet në diskutim të përbashkët të të gjithë aktorëve politikë të këtij Kuvendi për të pasur mirëkuptim për rolin dhe funksionimin e këtyre komisioneve dhe mënyrën e organizimit dhe funksionimit të Kuvendit të Shqipërisë. Prandaj mendoj që është e domosdoshme që të tërhiqet sot ky vendim i juaj dhe të kthehemi në një funksionim normal pavarësisht nga diferencat që kemi. Europa që pretendohet këtu me zë të madh nuk është Europa e lëvizjeve të njëanshme të qëllimshme për të kontrolluar si politikën, si institucionet, si ekonominë. Nuk është Europa e një shteti autokratik, por është Europa e një shteti demokratik. Prandaj që ta kthejmë këtë Parlament në funksionin që duhet, duhet të gjejmë dhe rrugën e komunikimit ndërmjet vetë grupeve parlamentare dhe përfaqësuesve të këtij Kuvendi. Faleminderit! Zoti Strazimiri. Zoti Kryetar, pak a shumë do t'ju do t'ju përsëris ato që ju thashë dhe në mbledhje të Këshillit të Rregullores. Opinioni publik duhet ta dijë, sapo mblidhet kjo sallë e Parlamentit, çdo deputet ka këto dy materiale në tryezë. Njëra është libri i shenjtë i shtetit, është Kushtetuta, dhe e dyta, jo më pak e rëndësishme, është libri i shenjtë i Kuvendit. Kryekleriku për të ruajtur këtë shenjtëri jeni ju atje, për atë punë zgjidheni, për atë punë betoheni në emër të Kushtetutës, fjalimin që sapo na e mbajtët pak ditë përpara e kishit për të respektuar pikërisht këtë. Dhe janë rregulla që përgjithësisht vendosen jo për mazhorancën dhe për kartonat që ka, janë rregulla që vendosen garanci për opozitën dhe për balancimin e pushteteve. Na keni sjellë sot një projektvendim, të cilin thoni e referoni tek neni 117 i Rregullores, i cili në vetvete të detyron, nuk ta jep si opsion luksi, të detyron, është detyrues, të ndjekësh rrugën e nismës legjislative të projektligjeve dhe nuk bëhet fjalë për një nen të shkelur, nenin 117. Referenca që të bën, ta bën tek kreu nisma ligjore dhe janë minimalisht 9 nene nga neni 68 deri në nenin 77 të Kushtetutës, të cilat përmbajnë 45 dispozita rregullatore se çfarë duhet të bëjmë ne sot këtu. Nuk po shkelni një nen, po shkelni një kre të tërë të rregullores. Është një njollë që nuk duhet t'ia lini vetes. Në qoftë se mendoni se e kaloni pa lagur duke mos lejuar në këtë parlament të ketë debat si për çdo nismë tjetër ligjore, mos mendoni se kjo është një çudi e radhës që do harrohet mas 3 ditëve. Na kujtuat sot ju i pari që në vitin 2017 që ka mbledhur Kuvendi paska me konsensus, paska miratuar një ndryshim të rregullores, një në fakt një, një gjë fare fare të parëndësishme. Dhe keni drejt që ka qenë gabim. Mbi këtë gabim nuk mund të bëjmë një gabim tjetër dhe një gabim tjetër dhe një gabim tjetër, madje për të ndryshuar të gjithë arkitekturën e funksionimit të Kuvendit të Shqipërisë, duke bërë një ndërhyrje në rregullore krejtësisht të paligjshme. Është një përgjegjësi shumë e madhe që merrni sot duke shkelur, siç ju thashë edhe një herë, 9 nene të rregullores, 45 dispozita brenda tyre. Mos e bëni këtë. Lejoni të, të vazhdojë, në fund fare kartonat i keni. Mos mendoni se opinioni publik nuk do të informohet për këtë që po bëni sot. Do të informohet gjithsesi. Është në nderin e këtij parlamenti që debati të zhvillohet këtu, informimin opinioni publik ta marrë këtu. Dhe për këtë të detyron rregullorja, nuk ta lë si opsion luksi. Faleminderit. Faleminderit zoti Strazimiri. Zoti Klosi, të përgatitet zoti Tritan Shehu dhe më pas zoti Belind Këlliçi. Faleminderit kryetar. Në fakt kolegët që folën deri tani në përgjithësi janë kolegë me eksperiencë. E dinë shumë mirë që se si funksionon parlamenti, e dinë shumë mirë si merren vendimet e parlamentit, e dinë historinë e këtij parlamenti në ditë edhe të ndryshme të këtij parlamenti, ashtu siç e dinë shumë mirë që kjo mazhorancë ka ardhur me votën legjitime të qytetarëve shqiptarë të 11 majit. Do të bëjë reformat e saj, do të bëjë të gjitha aksiomat e saj për të shërbyer më mirë Shqipërisë. Kritikojnë që vendimi është marrë në Asamblenë e Partisë Socialiste. Nuk është e vërtetë. Është bërë një diskutim për mënyrën se si do funksionojë jeta jonë parlamentare, për t'u përmbyllur me atë që është objektivi ynë madhor. Në zgjedhje ne dolëm me një fjalë të vetme. Brenda vitit 2027 do mbyllim negociatat. Sot ndodhi një nga këto hapa. Brenda vitit 2030 do ta ngjisim Shqipërinë në familjen e Bashkimit Evropian. Ky është objektivi ynë, ky është kërkesa jonë, ky është premtimi i madh para shqiptarëve. Në shërbim të atij vendimi, ne do të ecim shpejt. E thash që jemi deputet me eksperiencë. Nga eksperienca shumë gjëra s'ka ndryshuar, ama një gjë ka ndryshuar që e shikojnë dhe vetë. Janë reduktuar shumë. E kam parë se si po i humbin këto rreshtat edhe të krahut tyre. Kemi qenë të barabartë në këtë sallë gjatë gjithë viteve. Po e humbin e po e humbin. Dhe tani që janë të humbur, i shikon të qeshur, i shikon të lumtur, i shikon se si ja, si merren. Bëjnë tani të gjithë tifozin. Ndërkohë që merren me procedurë. Edhe gjëja që, edhe gjëja që, këta nuk e kuptoj se si e thonë në emër të një opozite. Ajo që kërkojnë sot. Nuk është të fillojë shpejt jeta parlamentare, të bëjnë opozitën, të bëjnë ata që i kanë premtuar qytetarëve gjatë fushatës elektorale. Ajo që kërkojnë sot është: hajde ta shtyjmë edhe 10 ditë, se duam edhe 10 ditë diskutime, 10 ditë pushime. Janë këtu, janë këtu për të përfaqësuar një pjesë jo të vogël të qytetarëve shqiptarë. Të japin mendimet e tyre, të bëjnë atë çfarë duan, por ama duhet ta dimë shumë mirë, ne nuk kemi kohë për të humbur. Nuk i kemi as 7 ditë për të humbur për një diskutim të cilin e dimë të gjithë rezultatin. Të vijnë në komisione dhe të punojnë në komisione. Shumë faleminderit. Hajde, hajde. Faleminderit. Zoti Shehu. Faleminderit. Pikërisht se kam pikërisht se kam shumë eksperiencë, po ju them që ju po bëni grusht kushtetues. Ju po shkatërroni kushtetutën. Ju po vini Shqipërinë mbi baza antikushtetuese. Ndodhi kjo gjë me me dekretin e para pak ditësh për kryeministrin, ishte një dekret antikushtetues, krejtësisht antikushtetues, dhe po vazhdoni përsëri duke shkelur kushtetutën. Nuk ecet përpara drejt Europës duke shkelur kushtetutën. Ta dini mirë këtë punë. Nuk vrapohet duke shkelur kushtetutën. Përkundrazi, nëse doni të shkojmë në Europë, duhet të respektojmë si të shenjtë kushtetutën. Sepse ajo pikërisht është dokumenti që garanton ato të drejta që teorikisht duhet të kemi sot dhe në këtë parlament. Mos u fshihni si struci, duke futur kokën në rërë. Mos zbatoni urdhrat e autokratit, i cili do të fusi vendin në një autokraci diktatoriale. Kushtetuta, të prekësh kushtetutën, nuk do thotë të ndihmosh vendin. Të shkatërrosh vendin do thotë. Afatet kohore, çdo gjë që është vënë, janë vënë me parim dhe principe të mëdhaja. Pavarësisht kush ka qenë dakord apo kush s'ka qenë dakord me këtë kushtetutë. Kjo duhet respektuar. Dhe nuk mund ta nëpërkëmbësh këtë. Aq më shumë ka dhe një parim tjetër në këtë parlament. Të domosdoshëm veçanërisht tashi, mbas asaj që ndodhi me masakrën zgjedhore të 11 majit. Kompromisi. Çdo gjë që është bërë deri më sot në rregulloren e parlamentit, pavarësisht se kanë qenë numrat, është bërë me kompromis. Janë bërë së bashku. Ju po shkelni kushtetutën, po shkelni dhe po hidhni poshtë në plehra dhe faktorin e qenies së bashku sot aq sa mund të jemi këtu të kompromisit për të ndërtuar ato dokumenta që drejtojnë këtë parlamenti që nuk është parlamenti PS, siç thatë juve. Nuk është parlamenti i autokratit, por është parlamenti i Shqipërisë, pavarësisht nga numrat që ka sot këtu. Prandaj jeni të detyruar të respektoni rregullat e lojës. Në qoftë se doni të shkoni në Europë. Thatë sot që kemi hapur negociatat, erdhi Europa. Unë ju them, nuk hapen, nuk shkohet në Europë kur hapen kapitujt, shkohet në Europë kur mbyllen kapitujt. Dhe kapitujt janë kohë të mbyllur. Ka vende të tjera, ju kujtoj tashti, që kanë 30 vjet kanë hapur kapitujt. Por ku janë sot? Janë jashtë liste. Pse? Sepse degraduan në demokracinë e tyre. Shkuan në autokracinë e tyre. Prandaj nuk është indeks hapja e kapitujve. Është mbyllja e kapitujve. Ai tregon kur jemi në Europë. Dhe ne unë ju siguroj që me këtë rrugë që kemi marrë, ne po degradojmë demokracinë. Ne po largohemi nga Europa dhe këto kapituj do ngelin teorikisht thjesht në një sirtar dhe asgjë më shumë. Prandaj kini kujdes. Kthehuni nga kjo rrugë shkatërruese. Zoti Këlliçi. Nderuar kryetari i seancës, në vijim të fjalës kolegëve, më bën përshtypje kjo nevojë e juaja për të kufizuar edhe kolegët dhe anëtarët e partisë tuaj, për të mbrojtur dhe për të kërkuar edhe më shumë hapësira për veten. Më bën përshtypje që ju shkelni konsensusin e vendosur në këtë sallë për tre dekada, kur vjen puna ke diskutimi i çështjes së rregullores së Kuvendit, dhe nuk i jepni hapësirën as kolegëve tuaj për të diskutuar për arkitekturën e re të komisioneve të përkohshme parlamentare, por as opozitës për të bërë propozimet e saj. Unë personalisht e kam të pamundur që të votoj pro ndryshimit të kësaj rregulloreje, për sa kohë aty nuk shoh një komision të domosdoshëm të marrëdhënieve me kartelet e drogës dhe me grupet e strukturuara kriminale, i cili do duhet të jetë në fakt një komision njëpartiak dhe ku ju po i hyni në hak. anëtarëve dhe kolegëve tuaj, përfaqësuesve ekselentë dhe të denjë të bandave të qarkut Elbasan, të bandave të qarkut Durrës, të bandave të qarkut Shkodër, të bandave të qarkut Tiranë. Ju po i hiqni të drejtën Nesti Angonit, që e keni në grup parlamentar, që të jetë kryetar i një komisioni të përhershëm parlamentar. Kështu që, zoti kryetar i seancës, për ta kaluar këtë çështje në heshtje dhe me forcën e kartonave, ju e dini mjaft mirë që ju kartonat i keni. Por mos mendoni se kjo çështje nuk do të jetë pjesë e debatit publik, e informimit të qytetarëve dhe e llogaridhënies para qytetarëve shqiptarë. Ajo që ju po bëni sot është thjesht përdorimi i atyre ulëseve që keni marrë përmes bashkëpunimit ekselent që keni si forcë politike me krimin e organizuar dhe me grupet e strukturuara kriminale dhe po tentoni t'i mbyllni gojën opozitës. Të jeni të bindur që ky debat do të vijojë. Mund të mbeteni me të vërtetë i vetmi kryetar Kuvendi që do të miratojë dhe do të çojë përpara ndryshimin e rregullores së Kuvendit në mënyrë të njëanshme dhe do të mbaheni mend që keni prishur konsensusin e vendosur e them edhe një herë që nga parlamenti i parë i postdiktaturës, por ju siguroj që në këtë rast nuk po i ngushtoni hapësirat vetëm deputetëve të opozitës, por po i hyni në hak kolegëve tuaj të mazhorancës. Nuk mundet bashkëpunëtorët e krimit të organizuar në këtë sallë të mos kenë mundësinë të flasin në një komision të përhershëm për këto marrëdhënie. Ju po zhvilloni, ju lutem, jam brenda procedurës. Nuk doja t'ju ndërprisja po fjalën se është fjala e parë në këtë kuvend, po ju lutem. Patjetër. Flisni vetëm procedurë po zbatim të rregullores. Po flas për procedurë sepse mendoj që ky është komisioni më i rëndësishëm dhe që prevalon mbi çdo komision ku mund të ketë anëtarë të Partisë Socialiste. Nuk mund të leni përfaqësuesit e grupeve kriminale në Partinë Socialiste të mos jenë të përfaqësuar në një komision të përhershëm, të posaçëm dhe njëpartiak. Faleminderit. Zoti Blendi Himçi, më pas zonja Albana Vokshi. Faleminderit, drejtues i seancës plenare. Faktikisht, shpreh keqardhjen time që ta nisni me shkelje të Kushtetutës. Kushtetutës për arsye sepse duke qenë jurist dhe pedagog i të drejtës kushtetuese, po ju vë në vëmendje nenit 83 të paragrafit 3, i nderuar, ku thuhet, ku flitet për ligjet të cilët përjashtohen nga rastet e procedurës së përshpejtuar. Dhe një nga këto është, në qoftë se e shikon në korrelacion me nenin 81 të Kushtetutës, në paragrafin e dytë pika A, thuhet që për ligjet për funksionimin konkretisht ligjet për organizimin dhe funksionimin e institucioneve të parashikuar nga Kushtetuta përjashtohen nga procedura e përshpejtuar. Tani, nëse juve do bëni shkelje haptas, kur ta ka thënë në mënyrë eksplicite Kushtetuta, që të cilët nuk hyhet me procedurë të përshpejtuar, sigurisht ju keni mazhorancën, sigurisht ju keni votat për ta për ta miratuar këtë, por ka edhe një organ më të lartë që është Gjykata Kushtetuese dhe do rikthehemi përsëri këtu për ta rishqyrtuar në procedurë të rregullt. Do ta kërkoja që mos e nisni me shkelje të Kushtetutës. Ju faleminderit. Faleminderit. Zonja Vokshi. Më pas zoti Balliu, Klevis Balliu. Faleminderit, zoti kryetar. Në një narkoregjim, i pari dhe i vetmi në Europë, si ky i joni, në një narkoparlament ku bandat kanë përfaqësues të tyre mbi 20 deputetë, në një mbi 20 pra, në një vend ku kryeministri ka mbledhur të gjitha pushtetet, ka më shumë pushtet se sa kishte Enver Hoxha, diktatori i fundit i Shqipërisë. Ka mbi 95% të gjitha pushteteve që i ka në duart e tij dhe i kontrollon. Parlamenti është si një oaz ku ka edhe opozitë. Ndaj ajo që neve po kërkojmë është gjithëpërfshirja dhe nuk e kërkojmë ne, po është kusht, është e detyrueshme. Edhe në procesin e integrimit, për çfarë ka shkuar e po bërtet Edi Rama sot që kemi hapur 4 kapitujt? Kur në klasterin e parë janë kriteret politike, është pikërisht funksionimi, mirëfunksionimi i parlamentit, është gjithëpërfshirja. Edhe opozita duhet përfshirë. Po çfarë mashtrimi na bëni neve që paska pasur një grup pune? Ku është grupi i punës? Ka qenë tek zyrat e PS-së? Sepse neve asnjëri prej nesh nuk ka qenë. Na jepni emrat e grupit të punës, që të shohim se kush ka marrë pjesë në këto ndryshime që juve i propozoni. Pse i fshihni? Na i jepni të shohim kush i ka bërë këto propozime. A ka thënë gjë sot kryeministri te ato me ato kolegët e tij që e ka shkrirë komisionin e integrimit, ia ka hequr edhe opozitës mundësinë për t'u përfshirë drejtpërdrejt në procesin e integrimit, po pse kishit kaq frikë nga opozita që e hoqët? Në asnjë vend në këtë proces, në këtë fazë të një procesi të integrimit, asnjë vend i rajonit nuk e ka të shkrirë komisionin e integrimit, përkundrazi. Ashtu sikurse keni bërë me drejtoritë e ndryshme, ashtu si keni bërë me ministritë që e shkritë Ministrinë e Integrimit para disa vjetësh, tani po shkrini edhe Komisionin e Integrimit. Kush është mesazhi që po i çoni Parlamentit Europian, Komisionit Europian? Kush është mesazhi që po i çoni gjithë krerëve të shteteve të Bashkimit Europian? Po i thoni vetëm që bandat do jenë ato që do do prevalojnë. Përmendni 2017-ën, një mashtrim tjetër. 2017-a kishte marrëveshje. Kur ka konsensus, atëherë ajo prevalon si marrëveshje. Po kur nuk ka konsensus siç është kjo, atëherë duhet detyrimisht të respektoni këto dy libra që na i keni vënë sot mbi tavolinë, Rregullore dhe Kushtetutë. Atëherë unë ju kërkoj, zoti kryetar, tërhiqeni, futeni procedurën në shina kushtetuese, futeni parlamentin në shina kushtetuese. Faleminderit, zonja Vokshi. Zoti Balliu. Më pas zonja Ina Zhupa. Po. Unë nuk e kuptoj se cila është arsyeja dhe pse duhet që të shkelet të shkelet kushtetuta në interes të një presupozohet integrimi të Shqipërisë, duke hequr integrimin. Unë nuk e di si mund të integrohemi në qoftë se ne heqim nga puna e Kuvendit Komisionin e Integrimit ku duhen shqyrtuar pikërisht ato çështje. Komision të Jashtëm ka patur gjithmonë. Është vënë Komisioni i Integrimit pikërisht për t'u marrë në mënyrë më të fortë, më të pastër me çështjen e integrimit të Shqipërisë. Aty mund të diskutohet se pavarësisht lojrave që flasin se do integrohemi në Shqipëri, do integrojmë Shqipërinë në Bashkimin Evropian, aty mund të diskutohen dhe fondet IPARD, të cilat janë integruar në xhepin e Edi Ramës dhe nuk shkuan në bujqësi dhe prandaj Bashkimi Evropian nuk na jep fonde, e jo më të integrohemi në Bashkimin Evropian. Po ju nuk e doni atë dhe prandaj shkelni edhe Kushtetutën. Pak ditë më parë e bëtë. U betuam gjithë. Kushtetuta, Kushtetuta. Ju mbajtët dy orë fjalim. Kushtetuta, Kushtetuta. Vjen puna për të respektuar Kushtetutën, kemi hallin ça na ka thënë Suel Çela, Troplini, Hajrat, Bajrat dhe gjithë ata që kanë shtuar këto karrike këtu. Se themi janë shtuar karriket, po janë shtuar dhe bandat bashkë me ju. Mos shkelni gjuhën e lejuar parlamentare, jo, qëndroni brenda procedurës. Kjo është gjuha më e denjë e këtij parlamenti. Se dje kur mbajtët fjalimin aty, ju tregova foton tuaj, tani zgjidhni, o respektoni Kushtetutën, o respektoni Klodian Zoton. Fondet IPARD ikën pikërisht tek ai që ishit ju në foton në Itali. Tek ai ikën ato fondet IPARD që ju doni të bëni integrimin. Dilni nga po procedura. Kjo është procedura, procedura është. Kjo është procedura, nuk ka nuk ka gjë më të rëndësishme në këtë procedurë se sa të respektosh Kushtetutën. Ju keni mundësinë zotëri të zgjidhni. E keni filluar me turp duke mohuar të drejtën për të mbajtur një minutë heshtje këtu për Azem Hajdarin dhe për Charlie Kirk. E filluat me turp, tani mos e vazhdoni me turp duke shkatërruar edhe Kushtetutën. Për çfarë po çfarë po kërkon opozita? Një konsensus, një diskutim. Unë s'e kuptoj këta deputetët që keni këtu kolegët tuaj, nuk kanë ndonjë mendim këta? Apo çfarë të thonë bëjnë? Ne kemi disa mendime, ne kemi disa propozime. Të mira të këqija hajde t'i debatojmë. Po ç'është kjo mbylleni shpejt parlamentin e të ikim në shtëpi e të vjedhim ndonjë lek tjetër. Qoftë me fondet IPARD dhe qoftë me të tjerat. Nuk integrohet Shqipëria në këtë formë. Në qoftë se ne nuk i marrim seriozisht këto çështje, ky vend s'është as i PD-së e as i PS-së. Është i të gjithëve. Fëmijë kanë të gjithë, qoftë se nuk i marrim me sinqeritet dhe duke respektuar ligjet, rregullat dhe mbi të gjitha Kushtetutën e vendit, atëherë thujni njerëzve që ne këtu jemi në shërbim Suel Çelës, Xhevdet Troplinit, Xha Bavëve dhe merruni me ata dhe mos u betoni më te Kushtetuta, po Faleminderit, faleminderit zonja Ina Zhupa. Faleminderit. Në fakt kur dëgjova sekretarin tuaj të përgjithshëm, e pashë që e kishte vjedhur shprehjet nga veprat e Enver Hoxhës, që thoshte pse ligjet tona do na ndalojnë ne? Edhe ju jeni me këtë logjikën që pse rregullorja jonë do na ndalojë ne? Ato 10 ditë nuk i kërkojmë ne. Ato 10 ditë janë pjesë e rregullores së Kuvendit. Është për t'u bërë procedura sipas asaj që kërkon Kushtetuta dhe rregullorja. Nëse keni ardhur këtu me bindjen që 83 kartona i keni dhe mund t'i shfrytëzoni për të bërë çfarë të doni, atëherë siç i prezantuat ndryshimet në Asamblenë e Partisë Socialiste pa pyetur dhe pa u hapur akoma Kuvendi, mund edhe t'i kishit votuar në Asamblenë e Partisë Socialiste, meqenëse 83 kartonat i kishit atje dhe s'kishit pse ndryshonit sallën fare. Por kur vini në Kuvend dhe kur jemi në këtë sallë, kemi disa rregulla të përbashkëta, që është rregullorja e Kuvendit dhe Kushtetuta e Shqipërisë. Dhe ju i pari si kryetar i Kuvendit dhe të gjithë ne do duhet zbatojmë atë që u betuam vetëm 48 orë më përpara, që ta zbatojmë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Janë 9 nene të rregullores që shkelet me këtë që ju thoni. Pra ju keni zgjedhur që jo vetëm substancialisht mos pyesni opozitën dhe mos diskutoni në thelb, por as procedurën të cilën s'ke nevojë ta pyesni neve, mjafton të lexoni rregulloren e Kuvendit, as atë mos ta zbatoni. Pra keni ndërmend që Gjykata Kushtetuese t'ju rrëzojë përsëri, siç ju rrëzoi ndryshimet e njëanshme që bëtë në rregulloren e Kuvendit kur opozita protestonte po për drejtat e saja, dhe nuk e keni as me seriozitet, as procesin e integrimit, se ndryshe do ta dinit që A-ja e procesit të integrimit është zbatimi i kushtetutës së një vendi dhe të rregullores së një vendi. Më gjeni një seancë të Parlamentit Europian që njëri krah apo njëri grup apo grupi i Partive Popullore Europiane të mos zbatojë rregullat e përbashkëta që kanë atje, të mos zbatojë rregulloren e atij parlamenti dhe të katandiset kështu siç katandiseni ju këtu, që brenda dy orësh doni të kaloni gjithçka me shpejtësi si noterët perfekt të një kryeministri i cili ndjek vetëm interesin e tij personal. Shumë faleminderit. Faleminderit. Zoti Luçiano Boçi, më pas zoti Vangjel Dule dhe pastaj zoti Taulant Balla për të prezantuar raportin. Faleminderit. Po, faleminderit kryetar. Unë dua ta vazhdoj aty ku e la Oerdi, që përmendi rastin e 2013-ës. Mos harrojmë që miratimi i rregullores së Kuvendit me konsensus, për shkak të përvojës, po e them këtë, ka qenë një ndër pesë kushtet e marrjes statusit vendit kandidat. Dhe janë po ata ata përfaqësues të Bashkimit Europian që sot na vëzhgojnë ne, se si ka mundësi të ndryshojnë ata rregullat e lojës, kur për marrjen e statusit e vendosën si kusht këtë gjë dhe sot që hapen kapitujt, ky paska rënë si kusht dhe këtë kusht e rrëzoni ju me një akt poshtër, akt poshtër, antikushtetues, sepse Kjo shkelja e Kushtetutës është bërë normë, jo vetëm këtu në Parlament. Është bërë normë nga kryeministri, i cili anatemon me statuse personale, me emra personal gjyqtarët, sistemin e drejtësisë. Dhe ju nuk reagoni, ju mbrojtësit e Kushtetutës, e Kushtetutës, ju betuesit me zë të fortë Kushtetutës. Dhe jo vetëm akti është i poshtër, u argumentua nga kolegët e mi, por dhe qëllimi këtu është i poshtër. Si mo, dilni aty, bëni ironi dhe cinizëm dhe thoni i kemi dhënë opozitës më shumë komisione. Se bëtë atë 7 e 7 e bëtë meme. Po si më mund mund thuash që 4 në 11 që e ka më shumë se 3 në 8. A dini matematikë? Ju dini sepse këtu ka dhe që kanë mbaruar matematikë, kanë qenë ministra madje, habitem si nuk reagojnë për këtë lloj gabimi që të bëhet meme. Dhe kjo Shqipëria e përbashkët që këta e duan shumë dhe ne s'e dashkemi. Si qeka e ndërtuar e tillë mbi këtë dashuri kur ti shkel dokumentin themelor. Dhe si mund të thohet me paturpësi që i kemi dhënë më shumë opozitës, kur i hiqni komisionin e integrimit, u tha nga kolegët. Nga vendet e Ballkanit Perëndimor asnjë nuk e ka hequr. Bëtë krahasimin me Bundestagun, asnjë vend i BE-së nuk e ka detyrim ta ketë një komision të tillë. Shqipëria e ka, e ka Mali i Zi ka 10 vite që ka hapur dhe ka çelur negociatat. Dhe kur vjen puna e ka një komision të tillë. Dhe në fund fare, po hiqeni fare këtë kushtetutën, se ka qenë një lider i Turkmenistanit, Naziev, ka shpikur atë librin ideologjik, se e kishte edhe me teknologji, jo me inteligjencë artificiale, se do e bëjë tani, dhe e kishte vendosur në mes kryeqytetit dhe njerëzit ndiqnin udhëzimet e atij, ideologjike, emocionale, personale, sepse Shqipëria kështu po bëhet. Shqipëria me aktin e sotëm nuk është e Faleminderit, zoti Dule, më pas zoti Balla. I nderuar kryetar i seancës, e keni futur zhvillimin e këtij debati në një terren jashtëzakonisht të rrëshqitshëm dhe nuk e kuptoj se përse kolegët e opozitës vazhdojnë që të marrin pjesë në një debat i cili nuk është i lejueshëm në këtë sallë. Sigurisht që është i lejueshëm të diskutojmë sa komisione mund të ketë Parlamenti i Republikës së Shqipërisë, sa anëtarë mund të ketë dhe kështu me radhë. Por nuk e kemi të drejtën zotërinj, as juve që të drejtoni një seancë dhe as unë dhe asnjë prej 139 kolegëve të tjerë të vëmë në dyshim nëse Kushtetuta respektohet apo nuk respektohet. Është taksative, jemi të detyruar, bëhet fjalë për Kushtetutë dhe deri në momentin që nuk e kemi ndryshuar nenin 83 pika 3, nenin 81 pika 2, nuk kemi të drejtë të bëjmë këtë debat që po zhvillojmë deri në momentet që po flasim. Nuk ka debat, nuk mund të ketë debat në qoftë se duam ta quajmë veten si organ parlament dhe veten tonë parlamentar. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Balla për të prezantuar raportin e Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste dhe qëndrimin e mbajtur nga përfaqësuesit e tij në Këshillin e Mandateve dhe të Rregullores. Faleminderit, zoti kryetar i Kuvendit. I dëgjuam me shumë vëmendje të gjitha diskutimet e kolegëve përfaqësues të Partisë Demokratike në Këshillin për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin, sikurse i dëgjuam me shumë vëmendje të gjitha ndërhyrjet e përfituara nga hilja e nenit 50 Rregullores për replikë, edhe pse e dimë të gjithë që apo për procedurë, Sepse e vërteta është tërësisht ndryshe. Ne jemi shumë dakord që ju nuk jeni dakord për të rënë dakord me ne. Ne e dimë fare mirë sikur gjithçka të kishim sjellë ne këtu, që të them të drejtën ka pas marrë mirëkuptimin tuaj 4 vite më parë, Hapini procesverbalet e Konferencës së Kryetarëve kur e kemi iniciuar për herë të parë këtë çështje. Asokohe ishte zoti Rushaj kryetar i grupit parlamentar dhe folëm për domosdoshmërinë e një qasje të re të Kuvendit e një ndryshimi që Kuvendi duhet të ketë në formësimin e komisioneve, në ndarjen e detyrave, në nevojën për t'i kthyer komisionet në salla pune. E paimagjinueshme, komisioni i ligjeve me 26 anëtarë. Ka vende që me 40 kanë parlamentin. Ne kishim komisionin e ligjeve me 26 anëtarë, imagjinoni çfarë pune mund të bëhet aty. Por nuk është kjo. I dëgjova me vëmendje edhe diskutimet tani dhe e di si thoni ju, ju thoni kur ne jemi dakord, kushtetuta mund të shkelet ose shkelja nuk është antikushtetuese. Dhe dëgjova një deputet këtu që ka firmosur procesverbalin në 2017-ën, kur në 14 shtator 2017 Aty ulej kryetari i atëhershëm ose drejtori i atëhershëm i Partisë Demokratike me kërkesë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, brenda të njëjtës ditë u depozitua propozimi për ndryshimin e nenit 20. Brenda të njëjtës ditë ngritëm Këshillin e Mandateve të Rregullores, e shqyrtuam, e votuam ndryshimin e nenit 20. Tani, kur po ndryshojmë nenin 19, 19 dhe ne kemi ardhur jo të plagosur, po të lodhur fare nga 11 maji, tani ne kjo është antikushtetuese, kjo është në shkelje të rregullores, jo kolegë deputetë. As kryetari i Kuvendit, as unë si kryetar i grupit dhe as kjo mazhorancë nuk do të bëjë asnjë hap asnjëherë nëse ka bindjen që këtu ka shkelje. Këtu s'ka asnjë shkelje. Këtu ka një praktikë konsoliduar parlamentare, por mbi të gjitha, ne jemi në një fazë të Kuvendit që parashikohet në, në kapitujt 3 dhe 4 të rregullores së Kuvendit që jemi në fazën e konstituimit. Ne nuk e kemi mbyllur ende konstituimin e organeve të Kuvendit. Na duhet domosdoshmërisht që sot të përmbyllim kryesitë e komisioneve, që nesër të shkojmë te konferenca e kryetarëve dhe më pas të kemi përfunduar gjatë javës tjetër edhe plotësimin e të gjithë institucioneve të rëndësishme të këtij Kuvendi. E për prandaj, ne nuk mund të bëjmë teatër, as as ne këtu dhe nuk ju lejohet as ju të bëni më këtë teatrin që e dini pse nuk jeni dakord. Nuk jeni dakord, ju s'keni punë fare me këtë çështje. Ju s'jeni dakord që kshu ju është thënë mos me qenë dakord. Por, por ne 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 kemi përgjegjësi. Jemi votuar, e tha kolegu im sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Klosi, e tha shumë qartë. Ne jemi votuar për këtë axhendë. Kemi marrë një mandat që ta mbyllim në 2029-ën anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Për pasojë, Shqipëria në Bashkimin Europian ka nevojë për një kuvend që e përqas agjendën e vet të punës me kapitujt e marrëveshjes së anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Prandaj, na duhet që sot të votojmë të gjitha ato komisione për të cilat kemi sjellë si propozim, Kuvendi i Shqipërisë ta organizojë punën e vet në 11 komisione, Komisioni për Ekonominë, Punësimin dhe Financat, Komisioni për Çështje Ligjore dhe Administratën Publike, Komisioni për Çështjet e Brendshme dhe Mbrojtjen, Komisioni për Edukimin, Shkencën dhe Sportet, Komisioni për Shëndetësinë dhe Mirëqenien Sociale, Komisioni për Burimet Natyrore, Infrastrukturën dhe Zhvillimin e Qëndrueshëm, Komisioni për të Drejtat e Njeriut dhe Mjetet e Informimit Publik, Komisioni për Bujqësinë, Ushqimin dhe Zhvillimin Rural, Komisioni për Kulturën, Turizmin dhe më në fund Komis Komisioni të ketë punë të vet diasporën, Komisioni për Europën dhe Punët e Jashtme, Komisioni për Nismat Qytetare, Bashkëpunimin dhe Mbikëqyrjen Institucionale. Tani dëgjova pa fund. Keni shkrirë Komisionin e Integrimit. Nuk e kemi shkrirë Komisionin e Integrimit. Përkundrazi. Përkundrazi. Sot e 20 vite më parë, në këtë sallë kemi pasur një rregull, po ta mbaroj, se ti e fundit që flet për integrimin duhet të jesh ti, po çështje tjetër. Do kemi kohë të flasim, do kemi kohë të flasim. Kemi pasur një nen këtu në rregullore, një turp i madh, që thoshte që kur je anëtar i Komisionit të Integrimit, nuk quhesh anëtar, mund të jesh ku dush edhe vend tjetër. Domethënë, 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 po, domethënë, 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 që është një komision i dorës dytë që edhe je dhe s'je. Ndërkohë, ndërkohë, ndërkohë që do shkrihet ai nen sot, do shkrihet, do shkrihet. Do ta shkrijmë atë nenin sot. Dhe ne po i japim, është pika 3 e nenit 19, se helbete edhe do mësoni. Dhe është shumë e qartë që ne jo po e shkrijmë. Po, po e ngremë në nivelin më të lartë që ky komision ka që nga 2005-a kur u ngrit për herë të parë. Janari i 2005-ës ka qenë propozimi i deputetit Ilir Zela aso kohe. Dhe me meqenëse e thoni dorës dytë, jam edhe deputeti më jetëgjatë i këtij komisioni në të këto 20 vite, me një ndërprerje të shkurtër 2 vite, 2023, 2024, 2025. Dhe këtij komisioni tani duhet t'i japim peshën që takon. Partia Socialiste e Shqipërisë, Europën dhe Punët e Jashtme i sheh bashkë. Ju ndoshta këto dyja i shihni veç e veç, sepse edhe fushata e fundit tregoi që ne kishim dy qasje të kundërta. Ne kishim një qasje ku Europën e kishim në qendër të vëmendjes sonë dhe të objektivit tonë, ju Europën nuk e përmendët, madje edhe diskutimet e sotme treguan që ne kemi pritshmëri të ndryshme. Pritshmëritë e kësaj sallës ose kësaj pjesë të sallës këtu që i mbyllim i mbyllim negociatat brenda 2029, edhe Marta Kos, edhe Ursula von der Leyen, edhe Antonio Costa mendojnë si ne. Madje edhe një mik i vyer si Manfred Weber mendon si ne. Kryetari, presidenti i grupit të EPP-së, ju mendoni ndryshe. Tani, tani e, e, ti s'ishe këtu, ti s'ishe këtu, në mars, në mars të 2025-ës, ti s'ishe këtu, ne ua thamë ç'do thoni ju. Edhe ju kështu do thoni dhe në shtator të 2029-ës. Një lloj, një lloj, nuk ndryshoni ju. Se dhe pastaj, dhe pastaj fajin ua kemi ne. Prandaj zoti kryetar i Kuvendit në në respekt edhe të rregullores së Kuvendit, edhe të praktikës së konsoliduar të këtij Kuvendi sa i përket vendimeve, rregullorja është një vendim i rëndësishëm, ndër më të rëndësishmit, por është kompetencë e plotë e sallës së Kuvendit për të vendosur. E ftoj ju ftoj në respekt kësaj rregullore të kalojmë në votim në mënyrë që t'i hapim rrugë konstituimit të plotë të organeve të Kuvendit. Faleminderit gjithëve, na vaftë mbarë dhe herë. Faleminderit. Nga opozita do ta prezantojë dikush raportin? Po. Produkt i farsës më të shëmtuar elektorale në historinë e Shqipërisë nga viti 90 gjer sot, pjellë e karteleve të drogës dhe organizatave kriminale, nuk mund të kishit kurrë fillim tjetër përveçse këtij që nisët sot, duke i shpallur armiqësi dhe luftë të plotë. Mbi të gjitha, Kushtetutës së vendit, librit themelor, por që për ju ka kohë që është një letër e vdekur e zëvendësuar nga neni i parë tek i fundit nga kodi i mafies, i drogës dhe i vjedhjes, edhe i bixhozit. Nuk ka fillim më armiqësor ndaj qytetarëve shqiptarë që presin që kanë këtë libër si mburojën e tyre, si mburojë të drejtave të tyre, të dinjitetit të tyre, të lirive të tyre. Dhe që ju sot në një garë të turpshme e shkelmoni atë publikisht, e përdhunoni atë publikisht në parlament me një sadizëm tipik të narkokriminelëve. Asgjë s'ju pengon ju të kryeni këtë krim të shëmtuar, të shkelmoni kushtetutën e cila, e cila ka përcaktuar qartë në nenin 83 pika 2. Kuvendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave ose të një të pestës të të gjithë deputetëve, mund të shqyrtojë e të miratojë. Një projektligj me procedurë të përshpejtuar, por jo më parë se një javë nga fillimi i procedurës së shqyrtimit. Kurse ata që kanë qenë këtu para jush, në rregulloren e funksionimit të Parlamentit, kanë votuar se për shqyrtimin e propozimeve për ndryshimin e rregulloreve, ndiqet procedura e parashikuar për shqyrtimin e projektligjeve. Po ju s'keni as ligj, as Kushtetutë, as moral. Ju silleni këtu para kamerave, para publikut si një bandë me rregullat e mafies. Ju dëgjova të përmendni precedentin, po mashtroni publikun, po mashtroni pa turp. Precedenti ishte konsensus. Po, ishte, por ishte konsensus. Sot nuk ka konsensus. Sot ka një qëndrim. Kërkohet të zbatohet kushtetuta. Kërkohet kjo Ne e dimë shumë mirë se këto ndryshime do votohen, se këto ndryshime do ndodhin, por kërkohet për të gjithë ata miliona shqiptarë që duhet të kenë kushtetutën, librin, mburojën e tyre nga një shtet, nga abuziteti, por që për ju Kjo është një prostitutë dhe s'ka asnjë vlerë. Që ju e keni, e kaloni nga një shpellë mafie në një shpellë tjetër mafie. Çfarë kulture keni ju, mor? Çfarë morali, çfarë leximi? Po keni turp, më ta për. Të lexoni ligjet në këtë mënyrë. Kur nuk lejon kushtetuta. Mashtroni me precedentin, që ishte konsensus. Po s'ka konsensus. Ata që përfaqësojnë. Po ju s'i njihni këto, se nga erdhët ju, nga erdhët, nga buruan mandatet tuaja. Mandatet tuaja buruan nga blerja masive e votave. Mandatet tuaja buruan nga policia politike terroristët elektoralë. Mandatet tuaja buruan nga censura dhe kontrolli i plotë i 90% të mediave. Mandatet tuaja erdhën nga përdorimi i 1 miliard eurove në kundërshtim me këtë libër dhe me çdo rregull. Për të kontrolluar zgjedhjet, mandatet tuaja buruan nga miliardat e Franc Çopjas, miliardat e Suel Çelës, miliardat e Shytëve, miliardat e Troplinëve, Miliardat e Bajrëve nga lumenjtë e parave të krimit që vërshojnë mbi Shqipërinë. Ku jeni ju? Ku mund të, ku mund të pranoni ju ligj dhe kushtetutë? Ju tmerroheni nga ligji dhe kushtetuta. Tmerroheni. Dhe në këtë qëndron fakti se ju nuk pranoni të zbatoni rregullin më elementar. Ndaj dhe të kanë vu ty aty. Se je i sojit të tyre. Po nuk është rasti të merrem me individë sot, se do merremi. Do merremi me individë dhe thellësisht. Sepse ju garantoj se shumica juaj duhet të ishte ku? Atje ku është. Shullazi, atje ku është Bahri Bajri, atje ku janë miqtë tuaj, atje e keni vendin. Por dhe një gjë dua të them, e përmend Brukselin sot. E vërteta është që ajo datë është caktuar 4 muaj para. Por dhe unë jam këtu për t'u betuar në këtë kushtetutë dhe para shqiptarëve se do bëjmë gjithçka t'jua çjerrim maskën para shqiptarëve, para europianëve dhe para botës. Të tregojmë se çfarë rreziku paraqisni ju për shqiptarët, se çfarë rreziku jeni ju për Ballkanin, se çfarë rreziku jeni ju për Europën, se çfarë rreziku jeni ju për Shtetet e Bashkuara. Tre ditë më parë, u erdhi mesazhi, po e kapërcyet, mesazhi ishte i qartë, se ata miqtë tuaj, dëgjojeni pak, s'po ju përmend këtu me emra, ata tregtojnë, negociojnë me organizatat terroriste të deklaruar nga Donald Trump në Amerikën Latine. E ndëgjuat ju këtë apo jo? Po kush janë ata miqtë tuaj? Jeni ju. Se ata miqtë tuaj, po të mos i mbronit ju, po të mos i, po të mos i mbulonit ju, ata ishin të gjithë në burgje. Po të mos i mbronit ju me Dumanin tuaj, ata ishin të gjithë në burgje. Prandaj, tik-taku, mbajeni mend, është gjëja më e tmerrshme për ju. Dhe do ta bëjmë edhe më të tmerrshëm. Ju garantoj se, ju garantoj se, edhe në Bruksel, ju e hoqët komisionin e integrimit, se u tmerruat nga fjala e Jorida Tabakut, kryetares së komisionit. Po ju, po ju mendoni se Shumë faleminderit për fjalën. Faleminderit, faleminderit, por jo te ajo foltore. Përdorni çdo mikrofon tjetër, por jo foltoren e Kuvendit, sepse është në kundërshtim me rregulloren për të cilën ju keni folur sot gjithë ditën. Shumë faleminderit. Atëherë, Po. Dakord, dakord. Përdorni foltore të tjera, jo foltoren e këtij Kuvendi për t'u marrë personalisht me secilin. Atëherë, pas prezantimit të dy raporteve, bëhuni gati për procesin e votimit. Kalojmë në procesin e votimit, hapet votimi për prezencën. Sa është prezenca? Prezenca sa? Po pra, po ku del? Po ku del këtu? Jo. Okej. Ja, po i ke gjitha jeshilet. Po, të del. Votoni për prezencën. Atëherë 75 edhe një herë dhe me karton, numëroni me karton, ju lutem. Sa janë gjithsej? 75, 77. Edhe 3 me karton, sa janë me karton? 79. Sa janë me karton? Jo, jo, prit, prit. 78. Pra, me elektronikë dhe kartona, gjithsej janë 79, apo jo, 79. Vazhdojmë me votimin e projektvendimeve. Projektvendim për disa shtesa dhe ndryshime në vendimin e Kuvendit numër 166, datë 16.12.2004 për miratimin e Rregullores së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë të ndryshuar. Para votimit po lexoj projektvendimin për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit numër 166, datë 16.12.2004 për miratimin e Rregullores së Kuvendit të Shqipërisë të ndryshuar. Në mbështetje të nenit 75, pika 2 të Kushtetutës dhe neneve 55 dhe 117 të Rregullores së Kuvendit, me propozim të një grupi deputetësh, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë vendosi në vendimin e Kuvendit numër 166, datë 16.12.2004 për miratimin e Rregullores së Kuvendit. të Republikës së Shqipërisë, të ndryshuar, bëhen ndryshimet si më poshtë. Neni 1. Në nenin 19 bëhen këto ndryshime: Pika 1 ndryshon si më poshtë: “1. Kuvendi miraton në seancë plenare ngritjen e 11 komisioneve të përhershme me emërtesat dhe fushat e përgjegjësisë si më poshtë: Komisioni për Ekonominë, Punësimin dhe Financat, çështjet e politikave ekonomike me përqasje ndaj tregut të përbashkët europian, buxhetin e shtetit dhe mbikëqyrjen e zbatimit të tij, marrëdhëniet e punësimit, lirisë së lëvizjes së punëtorëve, financat publike, privatizimet dhe sistemin bankar. Komisioni për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike, Kodet dhe ligjet, duke garantuar përputhshmërinë dhe zbatueshmërinë e tyre me standardin europian, organizimin e pushtetit gjyqësor dhe raportimin e tij, administratën e pushtetit gjyqësor, administratën publike, institucionet e pavarura në sistemin e drejtësisë. Komisioni për Çështjet e Brendshme dhe të Mbrojtjes, çështjet e brendshme, të rendit, organizimin e mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare dhe publike, organizimin e Forcave të Armatosura dhe bashkëpunimin ushtarak, çështjet e organizimit dhe funksionimit të pushtetit vendor, emergjencat civile dhe mbrojtja nga fatkeqësitë, shërbimet sekrete. Komisioni për Edukimin, Shkencën dhe Sportet, çështjet në fushën e arsimit, kërkimit shkencor, inovacionit dhe politikat e zhvillimit të sportit. Komisioni për Shëndetësinë dhe Mirëqenien Sociale, çështjet lidhur me politikat shëndetësore, sigurimet shoqërore, familjen, gruan dhe çështjet për mirëqenien sociale. Komisioni për Burimet Natyrore, Infrastrukturën dhe Zhvillimin e Qëndrueshëm, çështjet në fushën e energjisë, burimeve natyrore dhe biodiversitetit, infrastrukturën, industrinë dhe telekomunikacionin, rregullimin e territorit, tregtinë dhe mbrojtjen e mjedisit dhe çështjet për zhvillimin e qëndrueshëm. Komisioni për të Drejtat e Njeriut dhe Mjetet e Informimit Publik, çështjet në fushën e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, çështjet lidhur me veprimtarinë e mediave audiovizive dhe informimit dhe çështjet për garantimin e lirisë së shprehjes. Komisioni për Bujqësinë, Ushqimin dhe Zhvillimin Rural, çështjet e bujqësisë, blegtorisë dhe peshkimit, çështjet e zhvillimit rural, çështjet e kontrollit dhe garantimit të sigurisë ushqimore, monitorimin e zbatimit të politikave në fushën e bujqësisë dhe të sigurisë ushqimore. Komisioni për Kulturën, Turizmin dhe Diasporën, çështjet e kulturës kombëtare dhe trashëgimisë kulturore, zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, politikat për ruajtjen e identitetit kulturor, gjuhësor të diasporës dhe të pjesëmarrjes së saj në proceset politike dhe sociale në vend. Komisioni për Europën dhe Punët e Jashtme, çështjet e integrimit europian, përafrimin e legjislacionit me legjislacionin e Bashkimit Europian, mbikëqyrja e zbatimit të angazhimeve që rrjedhin nga Marrëveshja e Stabilizim-Asociimit, mbikëqyrja e asistencës financiare të Bashkimit Europian për Shqipërinë, monitorimi i negociatave të anëtarësimit në Bashkimin Europian, politikat e jashtme, marrëdhëniet dhe bashkëpunimin ndërkombëtar, si dhe zbatimi i marrëveshjeve ndërkombëtare. Komisioni për Nismat Qytetare, Bashkëpunimin dhe Mbikëqyrjen Institucionale, monitorimi dhe mbikëqyrja e zbatimit të strategjive, rezolutave, vendimeve dhe planeve të veprimit të Kuvendit, shqyrtimi dhe ndjekja e nismave të qytetarëve dhe peticioneve, realizimi dhe koordinimi, mbikëqyrja dhe kontrolli i zbatimit të ligjeve nga ekzekutivi, institucionet dhe agjencitë e pavarura prej tij, përmes koordinimit të procesit parlamentar për kontrollin postlegjislativ, koordinimi i dialogut dhe bashkëpunimit ndërinstitucional. Pika 2. Pas pikës 3 shtohet pika 4 me këtë përmbajtje: Pika 4. Kudo në Rregulloren e Kuvendit emërtesat e komisioneve të përhershme të zëvendësohen sipas emërtesës së komisioneve të përhershme në nenin 19, pika 1 e këtij vendimi. Neni 2. Në nenin 20, pika 3 shfuqizohet. Neni 3. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Vazhdojmë me votimin. Ky akt kërkon shumicë absolute votash. Procedura e votimit, dy votime me elektronikë, votimi është i hapur. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi, 76 pro, 76 pro me elektronikë, 79 me gjithë kartonat, pra 79 me elektronikë dhe kartona, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Kalojmë në votim nen për nen me kartona, sipas variantit të Këshillit për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin. Neni 1. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 3. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Sa janë gjithsej? 76 me elektronikë, 3 me kartona, në total 79 pro, 0 kundër, 0 abstenim. Miratohet projektvendimi në tërësi. Kalojmë te projektvendimi i dytë për zgjedhjen e zëvendëskryetarëve të Kuvendit. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 75 me elektronikë, 79 gjithsej. Pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Projektvendimi i tretë për zgjedhjen e sekretariateve të Byrosë së Kuvendit. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 75 me elektronikë, 79 gjithsej pro, abstenim 0, kundër 0. Projektvendimi miratohet. Pika 4, projektvendim për përbërjen e Byrosë së Kuvendit. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 77 me elektronikë, 79 gjithsej. Po. Pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Ju faleminderit, shihemi përsëri sot në seancën e orës 17:00.